Demokratët e reformuar janë rikthyer sërish pranë se listë blu pas marrëveshjes së nënshkruar nga kryeministri Berisha dhe Gentz Polo, marrëveshje kjo që zyrtarizoi dhe bashkimin e tyre të përfolur disa muaj më parë. Për kreun e demokratëve, shkrirja e të dy formacioneve politike në një synon për të kontribuar në fitoren e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare të 2009-s. Shkrirja bashkim i këtyre dy forcave politike ka në bazë kontributet e rëndësishme dhe vizionin e përbashkët. Se si vit elektoral që është, përbën kjo një prerogativ shumë të rëndësishme gjithashtu, edhe për suksesin në zgjedhjet e ardhshme të koalicionit aktual qeverisës. Polo, në cilësinë tashmë të antarit më të ri të Partisë Demokratike, u shpreh se përgjigja pozitive e ftesës së liderit së listë blu erdhi pas fazave të një bashkëpunimi të frytshëm që të dy partitë arritën para dhe pas zgjedhjeve të 2005-s që sollën dhe fitoren e koalicionit të djathtë. Bashkëpunimi i filluar mbas 2001-shit të bashkëpunimit elektoral të aleancës parazgjedhore në 2005-ën ka dëshmuar një qëndrueshmëri shumë të fortë. Kanë realizuar pikpamje që gjithmonë kanë qenë përbashkëta për partitë tona. Largimi Gentz Polos nga Partia Demokratike ka dhënë fillim në shtatorin e 99-s, atëherë kur në selim blu zhvilloheshin procedurat për përzgjedhjen e kryetarit të saj të ri ku ky fundit garonte për të marrë drejtimin e partisë, aso kohe më e madhja në opozitë. Vetëm në 2001-shin Polo do të arrinte të krijonte partinë e tij, të cilës i u bashkuan dhe shumë eksponentë të larguar nga partia mëm. Bashkëpunimi i sapo nisur mes shefit të qeverisë dhe vartësit të tij do të konsiderohet i përfunduar në fillim të vitit të ardhshëm, pasi të shtrihet të gjitha degët e vendit.